Bashkia e Korçës ka parashikuar një fond për 1 milion lekësh për trajtimin e familjeve të varfra të pastreja dhe kategorive të tjera si që parashikon ligji për të aplikuar bonusin e strejmit, e cili mund të mbuloj nga 50 deri në 100% të vlerës e qirasë së shtëpisë. Rreth 25 aplikime ka pasur deri më tani, sipas dhënave nga Drejtoria e Kujdesit Social, pranë Bashkisë së Korçës, por problemi vazhdon të mbetet, pamundësia e familjeve të varfra për të siguruar kontratë qiraje me qiradhënësit. Bonusi i strehimit shpërndahet me vendim të Këshillit Bashkiak për familjet që kanë aplikuar pasi kanë plotësuar formularin tip të strehimit dhe e kanë dorëzuar dokumentacionin e nevojshëm. Kategoritë prioritare që përfitojnë 100% bonusin e strehimit janë gratë e dhunuara, komuniteti rom dhe egjiptian, familjet e prekura nga investimet publike, familjet njëprindërore, familjet e përbëra nga antarë të moshës së tretë, jetimet që jetojnë në konvikte dhe familjet në situatë rruge. Për familjet që jetojnë me qira dhe kanë të ardhurat të pamjaftueshme për ta përballuar atë, bashkia mund të subvencionojë deri në 100% vlerën e qiras.